Leta 2009 sem se svojo družino priselila v Slovenijo. Na Kosovem sem pustila sorodnike, prijatelje, pa tudi svoj kraj, na katerega imam zelo lepe spomine. Ko sem prišla v Slovenijo, bilo je, kot če bi šla v drugi svet. Vse je bilo popolnoma novo in neznano zame. Kena pas babin këtu dhe kena arë për njëtë matë mire, kushtët matë mire, mi bo. Mi si po ponan babi këtu dhe ne këtu. Laura! Oh, bok! Kje si ti? Ej, se spavljaš takrat, ko sem prvič prišla v Slovenijo. Ja, oh my god, nič nisi znala, res. Ko mi smo se sporozumevali. Ja, to ja, ti pač rekel, da se moramo pač tukaj preseliti, ne? Ja. Jaz nisem vedela, kje to, mislim, kje to sploh je. Par dni preden sem prišla, sem skozi razmislila, kakvi bojo pač moje fangi pa to, če se bo mi se zastopila kot z mojimi tam. In pač, ko sem prišla, sem pa gledala tisto, ok, čist drugač, kot sem si jaz predstavila. Jaz sem mislila, da bo nekdo prišel, ko sploh ne zna našega jezika in pa ga bomo mogli nekak sprejeti. Pač, in pa si ti prišel in vem, nekaj časa smo te ono gledali, kaj je mogla prideti, veš. Ne. Sem pa, ko smo te prvi spoznali, pa vse nam je bilo prav veselje, da si prišel. Je nekdo še oče češki? Mi, je namar, veš, nekaj na dit pap, mami, 42 i kap, 37 vjet, 35 kar v Sloveniji. Tani ka dit pak edhe gjuhën sërbishtën edhe për ata, ka mujtë më marrë vesh pak, ama shumë pak, kuptohëm, po me kohën, ja bëjmë t'i qyshë. Ditën e parë, s'disha me full na isha veç vetë, ka isha, qëto mësu se t'u sjallëshin mirë, në dancët pak qëto, në madhe. Ditën e parë, u kanë shumë keqë. Ta ja ditë në dytë? Ditën e dytë. Pak ma mirë, ama jo shumë mirë. Së më ka dokë bashkë mirë. Se së më nërë shabë vështë disha shka përfolë, me në isha përfolë në isen për muë, ose në isen. Edhe thëmija kanë pas zorë, po të ashtë jenë mësu dhe thëmija janë bë mirë. Mirë po dokën. Në shkollë mirë po janë. Mirë po kalojmë. Këtu dishka dësa në manë ryshe, ama mirë, apet mirë. Me shoqit klasën e parë së këmë rajtë shumë. Ka në fund të jenë mirë që ma mirë, klasën e ty të kumë nëjtë me shu që ma mirë në ka. Në klasën e tretë, edhe anina, kumë nëjtë shumë mirë, ta është pesën a la ma mirë. Pesën ma shumë për bajna bashkë, për lujna, për shkullane për shpe, për këqyrëm të tyrat, bashkë për bajna, për hajna kusil. Bashka. A e mirë, Ina? Mirë. Slovenia, si s'po kaloni? Mije, shka me bo që shtu, s'po na rrjet, po. Me nëzi po presu me ardhë në Kosovë. Kur të të vini? Kur vina verës. A t'ka marrë mali për neve? Po, valab, mali, bol në ka marrë. Me nëzi presi me lëna me ardhë, ju. Po, po. Pi kërpetit. Hajt. Kalosh mi. Leta hiter minijo, a ne pozabim na domovino. Kako pa lahko pozabiš kraj, kjer si naredila prve korake, izgovorila prve besede? Tukaj je vse drugače. Mesto, ljudi, drevesa, cesta, celo zrak se mi zdi drugačen. In čeprav sem s telesom tukaj, moje srce bo vedno tam. Ampak vse se da urediti, samo moraš imeti voljo in iti naprej.